Pranvera, tuj punu në dhena tjera. Përshëndetje nga Krusha, jem stinën e pranverës, sot 14 mars. Disa pemë kanë lulëzu, disa jo. Do bëjmë sot me ish mësusin që ka punu mësus në Krushë të Madhe, pastaj ka emigrue me shumë vite, ka jetu në Zvicër, është rikthy prap në vendlindje, edhe është duke i krastit pemët me Bacën Muhamet, mësusin. Puna mbarë, kushëri. Sot pi krastit. Po. Çka kit mbjellë? Kom qërshia është ma poshtë atje. Qërshi? Kom lejthia ja. Lejthia. Kumlla ja 10 trupa. Kumlla. Kaki ja 2 trupa, ja 2 arra i kom. Kom dardha. Këtu paske rregullisht deri në vit ri. Molla. Kom fiqin, e kom kivin, rrushin e kom. A dhe rrushin po pje, po, po, e kom pash atje. Zia mungon në sen. Që të pjesën e paske përfundu, a? Se kumllat janë vjetrua. E ça do me bo me to? Tash për si vjetë ta këshyrim për mot, nështë e hekje dhe i mjelli të tjera. Iman, nëse prilli nuk merr i ftoft. Iman edhe kjo prodhon, pa vezvese. Kjo qërshia kjo. Kjo qërshia të mira i bon, po? O, qenë ka dhe e madhe. Tash e pres ku të lulëzon kjo mushët bardhë e gjitha. A dalëm ka pjesa rrushit? Si gjithë ty ble pem. Ty ble pem? Ty ble pem, lloj lloje, do më thonë popullata u vetëdisu që në proborë. Po sa ma shumë kanë dalë në perëndim, sa ma shumë kanë po, gjelbrim, pem. Gjelbrimi. Po. Kjo natyra e do gjelbrimin. Po, që. Se gjelbrimi e ndreq ajrin. Sa po, që jo, se cili ka oborret e vet. Tash duhet vetëm vetëdija me ardhë, edhe jashtë oborrit më kujdes edhe për pronë publike, se këtu për pronë publike nuk kujdesen. Me ardhë edhe qaj mentalitet, bëhet ala ma mirë. Kur e maj me borrin, ne shqiptarët e kemi traditë me majtë shtëpiet mrena, këtë pastër, po si dalim anej, nuk është në rregull. Inshallah vjen edhe ajo kohë që edhe jashtë më kujdes. Jo vjen. To si vjeti kemi jalla? Po që tash e mulla. Kushëri, rrushi është dasht ala me hin token. Deri që tu që u dasht me hi. Ai më tha që ashtu më. Deri që tu që. Çfarë lloj ke marrë, muskata çka? Muskat, po, muskat. Ah, italian, ale. Zin. Kjo është dielli e kap. Mjedra kjo. A, kjo mjedra. Super. Po. Fiqi, a? Po, fiqi. Fiq, krasnish që të merre që të hiq. Andaj është një i optorushës. A pendez ndonjëherë? Po, ja dy edhe një kinqe kemi me fëmijë kur. Ja, ka super. Që kjo Qëtu e ki kivin edhe rrushin. Rrushin e akikit? Çfarë rrushi bën ky? Ky jo Afazali. Afazali, ai ha? Amerikan është. Amerikan. A është pa kokra që ky amerikana? Jo me kokra, po i ma vonë piqet. Se zakonisht piqet në gusht. Është edhe një lloj pak pa kokra hiq rrush. Po edhe baston ki e presh bastonin veç 5-6 farë, amerikan. Kjo është lul. Lul në Zvicër i thënë fleur de passion, lule e qefit. Kjo bëhet si muar bëhet. Kur të qel vi e shikoj. I ka do lulat fantastike. Thirret kjo? Ha? Qysh thirret? Herba la pampa. Prej atje e ki sjell, a? Po, fizia kjo është Zvicrës, kjo është kineze. Edhe kjo Ja, ku të qelin. Për dekorim. Po duka marrë me mi kështu, që kjo dardhë e vjetër, kjo plot paska. Ah, inshallah pështon. Prej prillit. Që kjo është mushmull, disa në rajonin tonë e quajmë bushmull me B. E disa në treva tjera me M, mushmull. Bushmull, po. Dardha? Williams, i thaj. Williams Voker. Qëto ki sjell prej Zvicrës? Po, qërë, nalë që shit. Si që pa fleta qartë? E pipët që shmja marrë kësaj me shpeshtu? Las. Që pas ka pipa. Ja more një vëlla. Vesh me prejt në ashta. Lule që e pa më në borë. Merë një. Merë. Jam, duhet. Po smilë, po që aty mush me nuk një. Tash e nuk një. Po në është ta që i këndohet, a? Ja. Mush me nuk që ta. Po, tash e provoj me nxerrem. Më kthy te mësusi Muhamet, mërgimtari. Pas një kohë, siç kam thënë, kur të qelin qërshia do të vijë edhe herë. Hajde. Veç kanë fillu me lulëzu. Qërshia veç që nga bo bardhë. E kusha më tha që kjo qërshi i bën shumë të mira qërshi. Nëse munde me realizu edhe kur të pjekën me ardhë. Po pasi jam ka krushja, do vi. Bletët qenkën në aksion kush, edhe kjo është gjendje të rregullt, moti sot veç nuk ka rregullu, nuk ka ndreq moti mirë. E shikoj bletët. Të përshëndes. Zvicër atje ku je ty. E gjithë tjerët. Thirre Yll Nallin. Ta jap numrin e telefonit. Thuj veç shko në shpi. Ai zakonisht kujdeset për oborret mërgimtarëve. I ka çilsët. I ka bo teknikën e pajisjeve krejt. Edhe kur të vinë e gjojnë pastër. Edhe pranvera. Ja kom bo fush futbolli. I më knashtë të lujtë. Hajde, Mbapeja. Bravo, Dani. I fort pa i ma i madh. Ai Bekën e ka hoq. Bekën me pas lonë në futboll me flet kish flet. Po i punë s'dush me flet.